Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Keni hyrë në kanalin tim zyrtar në YouTube, Odeta Dume Mandro. Për të qenë pjesë e live-eve të mia, mund të abonoheni duke klikuar poshtë tek fotoja ime. Ditën e sotme me live-in tim, ne do të shkojmë jashtë kufive të Shqipërisë, do të hap dritaren për një zonjë, ajo quhet Vera, e cila kërkon të reagojë pas deklaratave të rënda që ish-kunata e saj ka bërë Dava. Historia e Davës është bërë shumë mediatike, sidomos për të gjithë besnikët e emisioneve të mia. Një nënë e cila vetëm përpara disa kohëve ka qenë në një program me mua dhe ka kërkuar djalin e saj pasi ajo pretendoi që ish bashorti ja mban me forcë dhe pse ka një vendim gjykate që i është dhënë e drejta ligjore. Ajo rrëfeu martesën e saj të dështuar 20 vjeçare dhe ngriti disa akuza dhe për ish-kunatin se ai e kishte gacmuar seksualisht kur ajo ishte ndarë me vllajën e saj. Ndaj ish-kunata sot kërkon të reagojë, por fillimisht unë dua të kujtoj disa momente të shkurtra kur Dava ka deklaruar martesën, vuajtjen me ish-bashkëshortin, e ndjekim dhe rikthehemi. E dashur Dava, dua të flas me ty tani dhe të më tregosh sinqert. Historia që kunati të ka gacmuar pas divorcit, sa e vërtet është? Njëherë që ka bëhat fjalë, jo më shumë. S'ka gjë, ato e kanë gjithçka e kanë për veten e vet. Por pjesa që burri të ka tradhtuar. Ndyshimet janë këto dita, sepse ai u futën në dhomë gjumit me nusën, në shtëpi vetë, ishin në shtëpi në formë loje. Aty ishin ndyshimet se kuptosha se aty deri diku ka diçka. E vërteta vetëm Zoti e di. Por ai të ka dhunuar? Po, njëherë që më ka ra me thikë. Po edhe në spital biles nuk më ka pru ndjes pas vjere se më thotë mua, mono Dava mos a gjinoh për hir të kalamajve, si isha patin të më falë goze madhe. Edhe u detirova u mëll plaga vetë. Se këtu më dallon bile shenja. E dashur Dava, ai nuk ka asnjë interes për vajzat e tij, nuk i do 2 vajzat babai? Jo. Po tani si rrugullu me mu nuk e len. Me shku hiq. Nuk e len edhe xhaxhallarët e vet. Nuk e din, nga i nati që rrin gocat me mu, tani vendimi gjykatës më ka dhënë mua. Sepse jam kalamaj. Por djalin është babai që e pengon apo është djali që nuk do të takojë? Djalin edhe baba edhe hallat e veta, unë ndishimet janë këto, sepse ajo shumë i vogël, ai nuk i kupton gjërat kaq shumë si. Për herë të fundit kur e ke takuar djalin? Një vit. Dhe në atë takimin e fundit çfarë të tha djali? Me zor të afru me thonë drejtën, me 23 prill kam qenë, që ka pas ditëlindjen e vet. Me zor shumë e ftofur, shumë. Ti vetëm du detyrimet e fëmijëve mi edhe shunin tim, asnjë gjë nuk du më tepër. E dëgjuam këtë nënë e cila po lufton për të rikthyer të birin e saj. Ndërkohë ish-kunata e saj, Vera, e cila është e irrituar, e shqetësuar për gjithçka që Dava e ka akuzuar, kërkon sot të reagojë dhe t'i japi një përgjigje. Kërkon të mos jetë me imazh dhe padyshim të respektoj vendimin e saj. Vera do të jetë me imazh mbuluar, por e rëndësishme është ajo që ajo do përcjelli ditën e sotme se sa vetë imazhi i Verës. E hap dritaren sepse është duke më pritur. E dashur Vera, përshëndetje. Përshëndetje. Më ke shkruar pafund. Normal. Më ke telefonuar pafund dhe më ke nisur video dhe foto pafund. Është mos e normale. Vera, jemi të dyja së bashku sot dhe sigurisht ti kërkon të reagosh, kërkon të japësh versionin tënd sepse i e prekur nga ish-kunata jote Dava, e cila doli në një deklaratë që edhe unë u shokova. Por jemi të dyja sot bashk dhe zëri jot patjetër do dëgjohet. Mund të më tregosh historinë e Davës dhe shkëlzenit? Ore, çka ka ndodhur? Çfarë janë këto tradhthira që s'pari do t'i konceptoj dhe unë? Ti e pesh shumë mirë, me video, me fakte, me zë, me figurë, me të gjitha faktet që ajo, ku i kishte ajo faktet që po hedhë të kundrejt familjarëve tjerë. E dashur Vera, unë dua të rregoj me sinqert. Videot që ke dërguar, unë nuk mund t'i bëj dot publike, janë shumë të rënda. Ato janë pa imagjinueshme, po mendoj edhe këtë tjetrën ti se ato video të parat i ka morë në dorë vajza e Davës. Vajza e Davës, Anesa, e cila e ka martu 13 vjeçe.
Po mirë, tani këto video intime të Davës janë bërë pas divorcit me ata persona apo gjatë kohës së martuar? Këto video janë shkaku që ka ndodhur divorci, sepse ishte vajza e Davës që publikoi këta video, ikën në gjykat, ndodhi divorci. Mund të më tregosh, ju e keni gjetur Davën nuse në shtëpi apo ajo juve? Po. Unë e kam gjetë ata nuse në shtëpi. Si ka qenë marrëdhënia e Davës me burrin e saj dhe me ju? Ajo është një mashtruese, një manipuluese. Po ta njohësh ato, domethënë, ti thu ajo është një mallkim në jetën e një personi. Por pse? Se një grua të flasi kështu për një grua? Ose ajo nuk ka asnjë vlerë as si grua, si nana, si lloj vlere. Ajo edhe kur është martu, si ka ardhur nuse në atë shtëpi, e kam pas konfliktin e parë për divorc, për të nda qysh natën e martesës. Imagjinoje. Pse? Ai edhe e pranun me ato çfarë kishte, e pranun duke nisur nga rrethanat, sepse kunati im jo se është me probleme mendore, se nuk është se figuron me ndonjë kartel dikun se ka nga ligji, nga shteti, po thjesht Zoti e ka kriju me atë mënyrë, nuk ka një njeri i aftë me çast siç janë personat në ditën e sotme me pa jetën e vet, edhe ka qenë gjithmonë aty, në punën e vet, në hallën e vet, punëtor i Zotit për punën e vet si asaj si ka mungu asnjëherë asnjë, sepse ka jetu me vjerin, me burrin e vet. Tjerët persona kanë qenë se kush në punën e vet, në jetën e vet. Nuk ka pas asnjë njeri në atë shtëpi që të jetonte me Davën edhe me burrin e saj. Pra, Dava që kur është martuar ka jetuar me Shkëlzenin. Vjeri ka qenë. Dhe momentin e fundit ka qenë. A, ka jetuar me ata. Por, çfarë ndodhi ditën e parë të martesës që ata që ditën e parë shkuan në divorc? Ndodhi ajo çfarë ndodhi. Sepse kur feju e martu, pretendoj të ishte një vajzë, po ajo nuk ishte. A, virgjëria? Një. I thonë këtu e para 20 vjetësh, nuk bëhet fjalë për ditën e sotme. Se sot gjithsesi, ti e grua, je nën, unë jam grua, unë jam nën, virgjëria nuk është, le të themi, asnjë se para gjyko. I jetës së një gruaje. Asnjë se para gjyko, po është thjesht themeli i jetës së asaj, se si ka nis jeta e asaj. Por çfarë ndodhi në martesën e tyre? Sepse ata nuk ndëjtën pak, o Vera, kanë ndëjtur 20 vite martesë dhe ai kunati jo 20 vite, llogaritet 16 vite, se ka po bën rreth 4 vjet se jam divorcuar. Po mirë, jo 20, po 16. 16 vite nuk janë pak. Jo, s'jam pak normal. Dhe po ajo, nëse Dava do ta kishte tradhuar, ky kunat jo do e kishte kuptuar pas 16 viteve, do ta kuptonte. Jo, se ka kuptuar fare. Se ka kuptuar fare, sepse i fut te Valjum Xhumi, e veten Xhum, ata janë e vjerrin. Nuk flite, se sa bukur tha për personin në fjalë, se thoshte flite ke dhomë xhumit e flite në kuzhinë, po ndërkohë është e kundra, se kjo i vetë personat e tjerë, burrin e në vjerrin e ata i vetë ke dhomat e xhumit andena, e kjo flite vetë në kuzhinë. Se e kishte më në krasë, se kuzhina ka pas një derë nga ana e jashtme, nga veranda, e ne kishte më lirë të hinin e dilnin personat në shtëpi. Si e ka futur personat të tjerë në shtëpi? Po normal që ka futur personat të tjerë në shtëpi. Normale. Edhe vajza e saj ka qenë 5 vjeçe, Anesa, kur unë kam hik e ashtu, e në më thot mu, kështu, thot, mami thot, i hynë dikush thot ka dritari e banjos thot. Edhe kjo i thot gocës thot, po shoj i thot, ti thot, fëmije poshtër thot, se ka vetë thikën mund fyt thot, do të mysë. Iku ajo. Pas një javë, ikun prapa tje duke pa vjerin e kështu, pas një javë, kjo ishte duke duke ullërit. Futet ke dhomë e xhumit vet, ata atje në fshat, të fëmijellin tokat e gjërat, kam pesticide, edhe merr një hel, unë do vras veten, unë do bëj, ju për herë dëgjoni fjalët e tjerëve, e tërë se vërc, e më thot mua amanet vajzën. I thash ti s'mund ta bësh këtë gjë. I thash se vajza është e jotja, nuk është e imja. I thash prandaj, thash, vej gishtin kokës e thirri trunit.
se nuk t'i ka fajet askush përveç vetes tënde. Nëse e ka një problem, një dita, edhe sot e kësaj dite, e ka gjithmonë nga vetja e vet. Jo si i ka bo kush asaj padrejtësi, jo si i ka ra kush asaj në qaf, po përkundrazi, i kemi çu lek, i kemi çu buk, ushqime, veshmbathje, çdo gjë, gjithmonë. E sa bukur tha edhe për vajzën e madhe, për spitalin, për Tiranë, jo me epilepsi, jo, i bote ajo fëmijët e smur, se dohet vik tek Borrelli, kishte puna, jo takime, gjana, e i qote Kalamajt, çdo një javë fëmijët e asaj ishin në spital. Po ti kesh pyesish spitalin e Borrelit, e në sot nuk e di se çfarë diagnoze kanë pas ndonjëherë fëmijët e asaj. Po mirë, e kuptoj qartë, ju po tregoni jetën e Davës që e ke nusen e Kunatit, po tregoni që ka qenë një grua jo e denjë për bashortin dhe për fëmijët e saj. As pak. Ajo e ka tradhuar, thoni ju, disa herë, apo shumë herë. Po e pe videot, fakte, gjënët. Me persona të ndryshëm në fshat, burrin e saj. Po. Por si ke pasur ti raporti me të, sepse mua më shokoi, ajo tha që burri më tradhonte me Kunatën, më thoshte dil ti nga shtrati se unë do flem me atë. Dhe kjo ishte të vije duart në kokë. Po jo, ajo është aq, nuk e di, asaj nuk e di as si ta përshkruajsh. Nuk e di, aq manipuluese, aq mashtruese, aq femër e fullise, ajo vetëm femër nuk mund quhet. Unë më vje zor të flas për atë person. Më vje zor, si unë sot po dal po bëj një bisedë me emrin e Davës në gojë. Për mua është turp kjo punë. Po mirë, kur ju e kuptuat, Vera, ju vetëm ju, e kuptoi burri juaj që e ka vlla shkëlzeni sigurisht, e kuptojnë familjarët, nuk arritët dot ju të flisin me këtë Davën? Gjithmonë i kemi fal, gjithmonë i kemi këshillu, gjithmonë i kemi në gra. I kemi thënë për hatër fëmijëve, për hatër këta, për hatër ata. Ajo gjithmonë nga botë që i ka dash truni vet, menje vet, dëshire vet. Nuk ka pyet njëherë për asë një person në atë familje. Jo, po Shkëlzenit, nuk i keni folur, se tani, mbasa ai syti ishte të mbyllur dhe s'ka gjë. Shkëlzenit i kemi folur, po Shkëlzeni nga që normal që kishte fëmin, pastaj erdhi fëmia e tjetër. Kanë 3 fëmijë. Po e di, po ajo e boni gocën 14 vjeç Kozetën, Kozeta thjesht 12 vjeçë, Noeli 10 vjeç. Ashtu, ato fëmijë i kemi rrit, e pavarësisht se ato fëmijë thell, po të bëjsh analizat e ADN-s, po të bëjsh ADN-n, ato fëmijë, unë jam e sigurt 100% se nuk janë dhe në të Kunatit tim. Thjesht vajza e madhe, kurse 2 fëmijët mrapa nuk jam e sigurt, sepse ka ndodhur historia edhe kështu. Si ka qenë herën e tretë shtatzan, ka qenë në muajin e 6 diku, edhe i tham na, sa të lindi fëmia do bëjmë ADN-n, ajo iku e mbyti. Si e mbyti? E mbyti, iku në Tiranë, atje në spital, ashtu e mbyti. Abortoi? Po, thjesht kishte frikë nga e vërteta. Po mirë, pse e mbajti nuse kaq gjatë Kunati juaj? Se tani për hir të fëmijëve, por kur gjërat pas kanë shkuar deri në Pilafi zbanuj, më themi në shqiptarët, për çfarë jetonte me të? Sepse Kunati ishte atë i vetëm, ata ashtu, se pastaj ra vdiq vjeri, ishte vetëm, normal si ai ashtu, ati s'ju besote, bile kishte raste si e nuk i besote, nga i herë ato që i thoshim na, e qa ngjote e qa ashtu. Deri ku ka erdhi momenti, si ai pa videot, pa faktet, atëherë ka gel i shokum. Do më thonë, qa i thoshin, nuk i besote, se thoshte s'kini fakte, s'kini këta, s'kini ata. Dhe i kuer, në momenti videove, i gjanave, si dojle në gjana, do më thonë, si i pa vetë, bardhën mbi të zedhën mbi të bardhë. Vera, do të pyes dhe për videot, por zonja Dava akuzoi që pas divorcit, Kunati më gacmoi dhe e ka fjalën për burrin tuaj? Po. Si qëndron ky muhabet? Sepse ajo është një femër e poshtë, ty qëndron muhabeti, sepse ajo për gjithë personat
Po. Unë nuk duhet përmend emra, nuk duhet përmend asnjë gjë, për gjithë personat që ishin aty rreth në fshat, do të më ngacmonte ky, do të më ngacmonte ai, për shoferin e fugonit po ashtu, për personat tjerë po ashtu. Do me thonë, po dilte ajo një ditë dikun, krejt do ngacmoshin davën. Imagjino? Dhe ju hitni poshtë që burri juaj e ka dashur si nusën e vllaj dhe jo të ketë patur qëllime të tjera. Po normal që poshtë burri im bile ka qenë personi si gjithmonë ajo e ka pas frikë burrin tim. Edhe prani, edhe dje kur bori emisioni se tha unë e pranoj bashkimi për hatër të fëmijëve, po nuk ikën në fshat. Po. Sepse ka frikë burrim se shtëpia është e burrit tim, toka është e burrit tim, do me thonë vllai, jeto në shtëpi e në tokë tonë. E kemi lënë me jetu, e me nejtë se janë pa të ardhurat, varfën, gjithmonë i kemi mbështet, i kemi ndihmu. Dua të pyes, si reagoi burri juaj kur e pa ishkunatë që akuzoi? Burri im është në një gjendje shumë të ngarkuar psikologjike. Shumë. Edhe ajo do marrë përgjegjësi për ato fjalë që ka fënë, sepse na e kemi denoncu ato për shpifjet që ka bërë, sepse nuk ka asnjë fakt, nuk ka asnjë provë. Sa bukur tha dje, mu ka prish telefoni se tha do të tregosha mesazhet, do të tregosha. Pse mesazhet gjonat vërtetojnë sot, me prish 100 telefona, si të kesh njëjtin numër, njëjtin ashtu, vërtetohet gjithçka sot. E dashur Vera, ndalimi pak dhe më trego për ato video shumë të rënda, si u zbuluan që shkaku i atyre videove, që ishin video momente intime ku duke qartë tradhtia, çuan në divorc të davën me Shkëlzenin. Si u zbuluan këto video që ra në dorën e Shkëlzenit? Vajza e saj, Anesa, sepse Dava është me një grup femrash tjera, si kanë problemet e veta me burrat, me ato, e ne jetojnë në një grup, do me thonë, kanë bërë një grup baxhellesh, e ne janë të gjitha bashk, edhe goca, pse u martu goca 13 vjeçe. Ka pyeti Dava kur martovi, nuk pyeti as burrin e vet, as një thjesht martovi gocën. E ka çu, do me thonë, miven si bashkëpunojnë, si janë krejt bashk grup. Po pse dhe vajza, le të themi, ka marrë rrugë të keqe? Po normal, të dyja gocat i ka nga drejti. Po se kjo është e rëndë. Dhe jo, së është e rëndë, sot këta gjëna mund të vërtetohen shumë mirë. Është goca 12 vjeç, mund t'i bëhet një kontroll te ginekologu, leja ato tani si është e martuar, po kësaj tjetrës, që është vetëm 12 vjeç, mund t'i bëhet një kontroll te ginekologu. Edhe të shikohet nëse me vajzën e asaj ka abuzu dikush, e ka prek dikush, e ka gacmu dikush, sepse ato janë fakte, prova sot. Por ti ndigjove shumë mirë vojset, aty zëri asaj fëmis o vajzë e Davës. Ajo, imagjino ku ka dëgju fjalorin e nanës, ato video i ka pa, po prap goca, po prap shuni. Vajza ka qenë e vogël, kur pa videot e nënës, si arriti vajza t'i gjente videot e nënës? Vjerë vetë me ato zonjën fjalë si ka përmend ke ato vojset. Po? Ajo zonja tjetër si e pe aty si po zishin për njën atjet, për jo ma morë ti, jo ta mora unë, jo këto e ato, jo dhe më thonë një atë shovi vajzës Davës. Videot e nënës? Po, videot e Davës. E në vajzë e Davës, na i nisi neve krejt, me xharë, larë, me halla, me kushëri, krejt. Do me thonë, e shpërndavi ku kishte goca, i ka çu videot. Dhe kjo ngjarje ka ndodhur para sa vitesh? Po bon rreth 4 vjet. Po, që para 4 viteve u divorcuan. Pra, vajza ishte ajo që zbuloi videot e nënës intime dhe ja dërgoi gjithë kushurive dhe babait të saj. Po. Dhe çfarë ndodhi në këtë moment? Po pastaj u drejtuan gjykatës, i kanë bën divorci. Edhe kaq, asnjë gjë tjetër. Ajo, edhe pse ishte e divorcuar, ikte ndonjëherë atje ke shtëpia.
pastaj u zhdukte prap. Kur djelte rrugëve, se ajo rrugëve është. Kur djelte rrugëve, ikte nata ndej, pastaj prap, pastaj morën vesh, jo ishte martu këne, jo ishte martu ane, kush e di se sa hera martu, ka bojen e martesa për persona që kanë qenë me ndjekje penale, me ashtu ka shku thjesht, aty i ka dhënë emrin e vetë personave tjerë. E dashur Vera, por si e qaste kunati juaj kur u divorcua për tradhti, pse e qaste në shtëpi se? Po sepse ishin fëmijët në mes. Se kjo ikte e i atëshote fëmijët ati e në u zhdukte për vete. E dashur Vera, ndalimi pak tek fëmijët, je nën, edhe unë jam nën. E qartë, unë e kuptoj që tradhtia është shumë e rëndë, absolutisht. Por do të them diçka, çdo kush po të xhironte veten në momente intime dhe do bëheshin publike, do jenë të shëmtuara dhe të gjithë do shahemi. Unë nuk do t'ju fare këtyre momenteve intime të Davës, është jeta e saj, shkatërroi veten e saj, shkatërroi familjen për shkak të tradhtisë, por sido që të jetë, ajo mbetet nën. Sepse ata 3 fëmijë ka sjell ajo në jetë. Në momentin që ata u divorcuan, gjykata kujdestarin ja ka lënë Davës për 2 fëmijët. E di. Dhe qëllimi i Davës ishte për djalin, sepse shkëlzeni nuk e lejon të takoj djalin. Po jo me Tiki ta mori djalin. Tiki ta mori e ta zhdukin në prej aty bile, se s'ka pun fare në ajo aty. Tiki ta morin. Ta morin më, është fëmija e vetë, ta morin. Unë të thash, unë nuk jam e sigur, bile se ai çun, ajo gocë, fëmija i dytë, edhe i treti, si janë me burrin në vetë të Davës. Në ima mirë, Tiki ta mori ta pastroj derën aty, në e ka, se ka 17 vite se ajo ka hep balë ma derë, ajo e ka njollos, e ka shkatruar familje, e ka myllat derë, mënyrë më të keqe të mundshme që mund bëjë një femër, një non, një gru. Ajo nuk meriton as një gjang. E dashur, mua më erdhi shumë keq kur shkëlzeni u lidh me ish gruan me Davën, i tha që djalin s'ke për ta parë dhe nuk dua ta di dhe për vajzat. Normal si do t'ja di për vajzat, se unë gjetë në verë, isha në Shqipëri, edhe ishte vajza e dytë Kozeta. Ajo është e vogël, është e mitur, Kozetën e kam takuar dhe unë personalisht. Është fëmijë. Po jo, po është 14 vjeç ajo thot nëna vet. Po më mirë tani se nëna i tha 14 vjeç, pa ajo është fëmijë. Po jo, më se ajo i rrit para kohës se i ka fut në punë ajo, për ne i rrit. Po mirë, o Vera, të lutem, nëse ajo është një nënë e papërgjegjshme, duhet jeni ju që të luftoni për ata fëmijë, nëse situata është kështu. Do luftojmë për fëmijët e saj, kam luftu botë për fëmijët e saj. Unë sot kam familjen time, kam fëmijët e mi, do luftoj vetëm për fëmijët e mi. Unë nuk do luftoj ma për fëmijët e Davës, si as nuk më interesojnë fare. Vera, ti nuk e ke gjatë, se je nusen atë shtëpi, por e kam fjalën për Shkëlzenin që është baba. Sepse nëse Shkëlzeni vërtet dyshon që fëmijët e tij nuk kanë jetë sigurt me nënën, duhet i drejtohet gjykatës dhe të fitoj kujdestarin dhe ajo nën të hiqet kujdestaria. Por në momentin... Po Shkëlzeni, po na dëgjon neve, të jeti zgjut, as nuk ka pse ti kërkojnë ata fëmijë. Se ata fëmijë unë jam 100% e sigurt që nesër se një ditë do arrit, se kemi dashur ne. Nuk mund të flasim kështu pa ditur gjë, ajo mund ta ketë tradhtuar burrin, po fëmijët mund t'i ketë me atë. Po, jo, ta vërtetojmë shumë mirë. Një ditë mund bëhen analizat atë nëse do bëhen, mos ki merak. Do bëhet ADN-ja, e ne do dalin faktet, e ne ma mirë se krejta bile. Po pra, këtë gjë keni 4 vite. Shkëlzeni duhet ta bëj. Nëse ai dyshon që nuk janë fëmijët e vet, bën analizën e ADN-s. Nëse dalin fëmijët, merr kujdestarin. Por ama ato do bëjnë, kur të vijë fundi ato do bëjnë. Sepse nëse janë fëmijët e Shkëlzenit, është e dhimbshme kjo situatë. Po e dhimbshme, po ne gjithmonë i kemi, unë thëmë, atë fëmijë i kemi rrit. Në për spitale, si ajo ka bredh me lektrona, i kena ushqy, i kena nxjerrë edhe për kraje, se s'kam pas asnjë lloj tartme. E çdo gjë, do me thonë, unë ato fëmijë kam rrit. E ne s'kam qenë asnjëherë kundra fëmijëve, jam kundra nanës fëmijëve. Po e ne ata fëmijë, mos harro me çfarë fryme janë rrit, me çfarë edukate, me çfarë. Sido që të jetë, fëmijët janë viktimë.
në këtë situatë? Normal që jam viktim, po jam viktime nënës vetë, nuk jam viktime asë një personi tjetër. Bile ajo do t'jetë e lumtur si fëmijët e asaj, kam pas një babë, si kunati im, si me qenë, po t'ishte çuni asaj sot do ishte rrugëve. Pyet një pak çunin, merr një psikolog, pyet një çunin kur ka qenë ke shkolla në Burrel, se si o sjell, se si ashtu. Pyet një pak se çfarë i thoshin personat e qeri, e rrishin me rri pantollan, i thonin pse nuk na thirrte neve babi, na jeni babi jot. I pyet një çunin, traumat që ka çuni, pa ashtu pyet një negocën Kozetën, sikur po të thoja, se vjet nga herë kur ishte edhe Kozeta aty, edhe një moment dobësie, duke bisedu, ajo filloi të më tregonte gjithçka për nënën e vet. Gjithçka për nënën e vet. Po unë nuk e dija se do arrinte puna deri këtu, se unë me qenë do i kisha bërë asaj me inqizu aty, e në tishte çdo gjë. Po thash, po boshim një bisedë thjesht me një fëmijë, nuk ose ajo një moment, po ndjet e grasim edhe shpërthevi, duke tregu gjithçka, si nëna vet ishte martuar fier, lushnje, këte janë personat që ajo kishte pas lidhje me ta kishin tentuar ta kapnin, ta puthnin. Do me thonë, e ne po i thoshin sa e bukur po bëhesh, ti po rritet dita ditësh, e shumë, si nuk janë për të përmend. Por mbi vajzën është abuzuar? Unë mendoj edhe jo me sigur mbi 1000%. Mbi 1000%. Edhe këta e them se goca e asaj, kur është abuzu, ka qenë më moshën 6-7 vjeçe. Ua, po kjo është tmerr. Kjo du denoncuar në polici nëse është kështu. Ajo ka gjetë neve, sepse nuk kemi morë me ta, e kemi lanë thjesht bëj jetë në vetë, me fëmijët e vetë, e në ato se ajo po t'ishte në një familje tjetër, po t'kishte ra në një diçka tjetër, ato do e zhdukshin pris gjalli. Se ajo kur s'ka dash me ditë, as për gosën e madhe, as për gosën e vogël, as për shunin. Ajo sa herë unë isha atje, ajo ikte u zhdukte, ose kur shkoshim na, si nuk e dite se do ikte njëri ke shtëpia për vizite për kështu, nuk e gjeshim as një herë në shtëpi. Ishtën për ferra, për ashtu, jo isha këte, jo isha ane, u zhdukte, me orë. Por, ajo që mua më dhëmë në gjithë histori janë fëmijët Vera, sepse mua nuk më erdhi mirë që ajo vajzë 12 vjeçare, Kozeta, më ka thënë tekstualisht që mua më ka marrë malli për babin, por ai më shan. Sa herë që e marr në telefon më shan. Dhe ky komunikimi i shkëlzenit me vajzën që e shante me fjalë të pista, është e rëndë. Fëmia është i pafajshëm. Nëse fëmia me një rrugë të keqe, po kur Kozeta ik atje edhe i thamin ne rri jeto me babin tën, mos shko ma ke mami. Pse rri ajo 2 ditë ne ik pastaj prapë ke nënën vet? Fëmia është fëmia, e nuk arrin dot të kuptoj. Jo, nuk është fëmijë. Është një fëmijë që mëson nga nëna vet, është një fëmijë i djallëzuar, sepse arrit me tjetër frymë, me tjera gjëra, me tjera problematika. Edhe ajo sot për mua, ajo në mosh është një fëmijë, po me gjërat që ka bëu ajo në jetën e vet, për mua ajo është një rritur, një adulte, një mosh madhore. Vera 12 vjeç, nëse ajo mund t'jetë abuzuar në moshën 6 vjeçare, ajo është një fëmijë me trauma. Edhe asaj i pëlqej jeta si bo me nënën e vet. Se po mos i pëlqej ajo lloj jetese, do ikte ke baba. Ja, djali si pëlqevi ajo lloj jetese, iku ke baba i vet. Vera, të lutem, nuk e dia ke vajzë, unë kam vajzë. Vera, fëmijët janë të pafajshëm, Vera. Ajo e ka nën, në trupin e saj ka gjakun e njëra tjetrës, e ka nën. Dhe si do që ti jetë, ajo është fëmijë, nuk arrin do ta kuptoj qa po bën nëna dhe qa po bën ajo, ajo është e pafajshme. është viktim dhe duhet të luftoni për ta shpëtuar atë fëmijë. Mos paragjyko fëmijën. Unë kam luftuar gjithmonë për fëmijët e saj, po unë nga sot e tutje, mua as nuk më bie ndër mend. Jo ka ajo Kalamaj, jo ka ajo Çunin Noelin, jo ka ajo Anesën, jo ka ajo Kozetën. Mu Kalamajt e saj, mu nuk më interesoj më. Unë Kalamajt e saj, gatë dita që kanë
më dëgjoj pak lutem. Nga dita që ka pas shtatzanit, nga dita që ka ikë për spitale, se Kozetën e ka linë në Tiranë, Noelin e ka linë në Borrell, çdo gjë, domethënë ju kena përgjigj, për çdo gjë kena kontribu, për çdo gjë i kena ashtu. Domethënë ne ato fëmijë i kena rrit. Ato fëmijë ka marrë në shaf nana e vet, se ajo nuk është nanë, ajo nuk është qenë njerëzore, ajo e në kafshë si është kafsh, është ma... Po mirë, po familjarët e saj, vëllezër, motra, prindër. Familjarët e saj të tregoj unë. Familja e saj, kur sa herë kemi kontaktu, i kemi marrë në telefon, baba vet, me gojën e vet, ka thonë vritnja, ajo për një plum lule të ballit, e unë nuk va kërkoj as gjak, as i gjo. E në mos më merë një mon telefon, për zenja t'ikin në shpitime mu se pranoj s'ka pun. Edhe, ja, u divorcu, ashtu, familja e saj s'ka si lloj komunikimi, sepse është dava ajo që ka akuzu babën e vet me nusen e çunit. Është dava ajo që akuzon nonën e vet me xhaxhajin e vet. Është dava ajo që thot ky kshu ai ashtu. Këta fjalë kam dalë krejt nga goja e davës. Krejt nga goja e davës. Edhe bisede fundi si ka qenë me babajn e asaj, ajo ka thonë për mu unë nuk do ta di se ajo ekzisto. Unë s'do t'ja hap derën time kur. E në me vërtet, e thamë në emision vet, pavarësisht se tha baba tha ka probleme, është moshe vjetër, e ka një vlla smun, ata e ka një vlla smun, një motre e ka shurt me meset, një vlla tjetër e ka prap, jam familje rrumpall, nuk ose jam familje. Kjo është fatkeqësi, së mundit janë fatkeqësi që në... Po. Ajo është fatkeqësia më e madhe që ka në familjen tonë. Ajo është fatkeqësia më e madhe që ka në familjen tonë, në shtëpinë tonë. Por do të pyes për djalin, se e gjithë kjo histori nisi për djalin. Pra, dava... E ne doli ajo të fol për tjerit. Kur kishte ardhur me kërku djalin e vet, çfarë duhet asaj të përmende persona të tjera aty, kur ajo e di shumë mirë se si është historia, se si është e vërteta, se sa mbështetje, se sa përkraje ka pas ajo nga gjithë familja. Sepse e pretendon që kunati është ai që vendos dhe ai më pengon nga djali. Ka fjalën gjithë për burrin tënd. Asnjëherë se ka pengu. Ai thjesht i ka thonë që të thash më parë, si nuk keni punë të shkalim shpitime. Ajo ti ki ta mori djalin e vet, të zhduket me gjitha. Kush po e na lë? Nësimi atij si po i bëjmë bllokada asaj. Po mirë, dua të pyes sinqerisht, se ti djalin e ke takuar, besoj. Po normal si e kam taku. Djali si reagon, se e kërkon... Djali, po të folish me djalin, ai shpreh në mënyrën më të keqe të mundshme që një fëmijë mund shpreh për nënën e vet. Ai e në emrin nën nuk ja thot. I thot ajo e poshtra, ajo palaçja. Imagjinoje ku ka arrit puna. Pra, nuk është shkëlzeni që e pengon djalin, por është djali që nuk do. Është djali që nuk do të shkojë të jetojë me nënën e vet. Por, çfarë ndodhi? Ishte shkëlzeni që ja mori dhe nuk ja ktheu më, apo çfarë ndodhi që fëmia nga që e kishte nëna Dava, përfundoi tek babai? Sepse Dava po ikte diku me u martu, edhe s'ja planoshin çunin. Edhe u detyru e çovi ke burri vet, ke baba çunit. Në për atë punë pastaj, kjo jetovi 3 muaj, 4 muaj diçka e tillë me personin, nga ishte ashtu. Edhe kjo i thot personi si duhet mor djalin. Personi s'ja pranovi çunin. E shkum diku ke 6 muaj një diçka e tillë. Po. Pastaj ata iku kjo me gjithë gocën, se Kozetën e ka pas gjithmonë me vete. Ku ka ik kjo e ka pas me vete Kozetën. Vajzën, e kuptoj, vajzën e ka mbajtur me vete, kurse djalin e la tek burri, sepse Dava pretendoi që isha në spital me Kozetën, kisha vajzën sëmur dhe ja la ish burri ta mbante disa ditë. Jo, Dava thjesht gënje. Dava i ka lënë gjithmonë ata kalamaj vetëm, pa shkak, pa arsye, pas një diçka. E ka pas ves. Ajo ikte ke shtëpia e vet atje, ku e ka atje në fshatrat Dibrës, edhe i lite fëmijët me ka 3 ditë vetëm ke shtëpia. Po ishte babai që kujdesej. O, ishte babai, po nona ku ishte?
Mire, qartë, okej, nëna është të kuptoj ishte nëna? këtë pjesë. Por sot shkëlqeni kujdeset vetëm për djalin? Po. Por për vajzat nuk I intereson? Sa I nuk flet as me vajzën e madhe, as me vajzën e dytë. Ajo djeta ka 3 vjetra si edhe gocën e madhe tha nuk shkoj, nuk ashtu. Po me gocën e madhe mund të ketë tani rreth 4 muaj, si nuk flasin. E nuk ka shku, se gocën e madhe deri tani ka qenë kundra nënës vet. Po. Ndërsa tani gocën e madhe është bo prap me nënën e vet. Sepse ajo ikte që ke shtëpia e babës vet, me burrin e vet, ne nuk shkote dhe me thonë si një vajzë që e kishte morë malli për prindrin, apo me një mo për diçka babajnë e vet, se on thjesht një burr në shtëpi, ka nevojë për pastërti, për higienë, për diçka. Qartë. Po thjesht shkote, shifte, a kishte baba naj pull, naj tele, naj viç, a kishte naj lek më shef dikun, a kishte morë naj ushqime nga nima, e ne ti mertën, e në t'ikte ke shtëpia vetë, se do me thonë është për vete ku thret qameti. Sepse thej që është bërë me nënën, fëmia e mire keqe, ajo mbetet nëna e tyre. Po. Duam apo s'duam, sikurse dhe Shkëlzeni është baba I tyre dhe pse ti thuaj unë dyshoj që mund t'jenë fëmijët e Shkëlzenit. Dyshojën është e sigurt. Por vetë Shkëlzeni dyshon që vajzat nuk janë të tijat? Gocën e madhe, si që ta theksova, goca e madhe nuk ka se kam dyshime se sa I Shkëlzeni, por për 2 fëmijët, Kozetën, Noelin, kimi të krejt dyshime, që nuk mund t'jenë fëmijët e Shkëlzenit. Por djali I kërkon motrat, se edhe kjo marrëdhënia që janë darë prindit, janë darë djali nuk I kërkon motrat për vetëm në arsye, sepse motrat nuk e dëgjojnë asnjëherë, sa I u ka thonë, po më deshët mu si vlla, si ashtu ka thonë, e ne e dënin e babin, rrini këtu, e ne timi krejt bashk, e ne me lanë nanën dveçume, distancume, sepse është ajo si e ka shkatru krejt familjen, si e ka bo familjen e vetë, dhe me thanë e ka degradu, e degeneru, e bo në mënyrën më të keqe të mundshme si një femër mund të krijojë një familje. Noeli është vetëm 9 vjeç dhe logjikon kaq. Noeli është 10 vjeç. 10 vjeç dhe logjikon si një I rritur? Po, sepse e ka bo jeta, e ka bo gjanët, çka ka pa, çka ka përjetu, se si ka jetu. Por, e dashur Vera, unë e kuptoj që ti je I irrituar me ish-kunatën tënde, duke qartë kjo gjë dhe të kuptoj për këtë pjesë. Por aman, të thash dhe njerë, ti je nën, unë jam nën. Vajza Kozeta ka vajtur te shtëpia e babait dhe ai e ka përzën nga shtëpia. Edhe kjo është e patolerueshme. Jo, është e tolerueshme se kur babai thot ty, duke e pa mënyrën se qa jetese po bon nana, edhe I thot rri këtu me babin, si mos të shkojsh, e mos t'i përjetojsh ato gjana, e mos mojsh rrugën si nana jote. Vajza rri një natë, e ne ik prap. Vera, dëgjoj, Vera të lutem. Unë të pyeta nuk e dija ke vajzë, unë kam vajzë. Dhe sigurisht uroj që vajza ime të më bëj krenare, por nuk e di të ardhmen e saj. Çfarë do lloj rruge të marri fëmia, ne si prindër e kemi për detyrë që derën jo vetëm nuk duhet ja zëm, por të jemi pas tyre për të ndihmuar dhe jo t'i lëmë në rrugë. Dhe një baba ti mbylli derën e shtëpisë, vajzës së tij 12 vjeç dhe ti thoj që ti je si nëna dhe mos shkel më tek mua, kjo është e patolerueshme. Ma beso. Nuk e konceptoj dot. Vajza e tij mund të jetë, le të themi 12 vjeç, mund të ketë bërë 1000 të zeza. Por persona si ka një familje tamam, normal se kjo është e patolerueshme, e papranueshme. Po është vetë vajza që zgjedh atë jetë, atë mënyrë jetese. Po është fëmijë më Vera, është fëmijë, nuk e zgjedh fëmia dot. Kush është e mirë dhe e keqe? Nuk I intereso baba vet. Ato thjesht e dërgon nane vet. Ajo thjesht një punosi këta të FBI. A thjesht shko ik merr informacion për cilë informacion.
Mirë, po, sido që t'jetë një 12 vjeçare nuk arrin ta kuptoj kush është rruga e mbar dhe kush është rruga e keqe. Ajo nuk di. Kështu që nëse situata është vërtet kështu, jo, se veni nuse dhe s'keni lidhje gjaku dhe ndoshta ty s'intereson kjo gjë. As nuk më intereson. Reagove sot për të versionin. Duke pa se si kanë arrit gjanat, se si kanë ashtu gjanat, nga këtu e të tje, unë nuk më intereson. E qartë, të kuptoj, por e kam fjalën për shkëlqenin, për burrin tuaj, se burri juaj ka gjak, i ka mbesa dhe As burim s'do merret më me këtë punë, as nuk i intereson fare, ka familjen e vet, ka punë e vet, fëmijët e vet. Është gjaku i ti. Janë besat e ti. Le të jetë gjaku i tij, sot si ka ardhur koha, nuk ka as këta, as ata. O kemi bën na për ata persona o s'ka. Edhe ku vje puna, kush i ma krejta mbi korris, jemi po prap na. Na me buk, ata me gur, po edhe kjo nuk është e drejtë. Po mirë, kjo urrëtia ka që madhe davë, se mi mo, trathoj burrin, shumë mirë, së shase para se fundi që ka trathuar burrin, trathoj burrin, shka... Po kujt i bëhet vonë se që ka bëha ajo? Po pra këtu dua të dalë, shumë mirë, iku, u largua, vazhdo jetën e saj, po me ju shpati, ç'është kjo urrëtie ka që madhe e saj, ndaj ish kunatit, ta akuzoj për moral, ndaj kunatit. Sepse, ajo do të bashkohet me burrin e vet, e do të iki tjetoj aty. Pra ata e bo krejt ata. Po pse ju jeni penges? Nëse shkëlqeni e dole ta marri, nëse s'e do Po shkëlqeni ta mori, ti iki me gruan e vet, me kalamajt e vet, ti iki diku, po nuk mund ta mori ta që iki shtëpia jonë aty ma fshat. Aty nuk mund ta qej ma, nuk mund t'jetoj me atë person aty, në sa ti jem shtëpi tonë. Nuk mund ta bëj ma. Ju nuk e lejoni këtë gjë, e kuptoj. Gjë nuk, po ato s'do ta lejon dhe askush, jo vetëm na, askush. Po ata po t'ikin, po ata si lejojnë e në fshati tani. Unë nuk besoj që ata të bashkohen me ato përballje që bën me njëri tjetrin. Ajo s'do ndodhi kurrë. Por asaj nuk i dije, se ndoshta edhe shkëlqeni mund ta qasi një ditë dhe. Ju nuk e dini këtë gjë. Po jo. E dashur, Vera, nëse Dava do të dëgjonte, kush është mesazhi që do i përcjellje sot? Se për Davën ke hyrë, ti japësh një përgjigje Davës. Davës i tham, në qoftë se jeta jote është e shkatruar, është krejta e çdo gjë që ka ndodhur vetëm për fajet e tuaj. Nuk të ka askush fajet. Prandaj duhet na lejsh të qetë me familjet tona, me hallet tona, me problemet tona, me gjërat tona. As nuk du me ditë se ekziston, as ç'a bë me jetën e vet, as na ka interesu na herë, as ç'a do më interesu. Se si që thash, ajo kishte 17 vite atë. I kishim gjuhë fjalë, i kishim folë, i kishim këshillu, si merrte këshillat, si merrte gjanat, vazhdonte në kokën e vet, jetën e vet, punën e vet. As kush s'u mor me atë punë. Ishte gocë e vet si ja boni nënës vet. E qartë, kjo është mesazhi që ti i përcjell ditën e sotme. Ajo nëse ajo sot ka gel rrugëve, nëse ajo është ma gjendje, nëse ajo është ashtu, ajo kërkon çunin t'ikin ta morin. Shumë më intereson mu çuni asaj ku ve funja, ku ve puna. Unë e kam kalamajt e mi, fëmijët e mi, familjen time, unë nuk më intereson fare as për fëmijët e asaj, as për burrin e asaj, as për ata si person, ata unë e ka se kam hi ma derë, unë e ka vite si me atë person. I kemi pas vetëm, jo se kam pas unë probleme me ta, unë s'kam pas asnjëherë probleme me ta, po ajo gjithmonë ka sjell vetëm probleme. E dashur Vera, unë të falenderoj dhe uroj që gjërat të përmirësohen në familjen Canaj dhe sidomos për 3 fëmijët e mitur. Okej, mirëpafshim gjithë mirat. Faleminderit. Mirë të dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë live. Unë ju falenderoj që ndurat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar dhe kërkoni që zëri juaj të dëgjohet, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj. Por ju mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dumemandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe abonoheni të bëjni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, kur çdo paradite jam live ora 10 këtu në YouTube me histori të ndryshme njerëzore. Faleminderit që më ndiqni dhe ritakohemi nesër. Mirupafshim.